Në këtë situatë pandemie, ku rekomandohet shmangja e grumbullimeve në drejtorinë vendore të shërbimit të transportit publik në Korç, 10 qytetarë janë dyndur në radhë për të paguar taksat e automjeteve të tyre. Si shikohet edhe nga pamjet, njerëzit jo vetëm që nuk ruajnë asnjë distancë, por përpiqen të shtyhen sa më shumë që të arrijnë të paguajnë taksat sa më shpejt. Fatmirësisht, jo të gjithë qytetarët janë dyndur në radhë, pasi ka dhe nga ato që kanë vendosur të presin dhe të mos rrezikojnë infektimin me COVID-19. Për distancën ata duhet ta dinë vetë se për distancën. Është domosdoshme të mbrojnë distancën, po janë kushte që janë detyrojnë të rinë ashtu. Nuk kam ditë të tretë që vjetë nuk prejtë të pagesi se funksionon dhe dhera që mbyllur. Do presim kohën, të rrallohë njëzë që vejtë në të kajtë në një të rjetë, ashtu o do së muresh, o do paguash taksat e makinës. Ta një kanë s'ka sistem, s'ka të rrallohë sistem. Kjo situatë e erdhi pasi dy ditët e fundit, kjo drejtori nuk ka ofruar shërbim për qytetarët, ndërsa mëngjesin e kësaj të mërkure ka patur probleme edhe me sistemin.